Asamblisti i Kuvendit Komunal të Komunës së Prizrenit Getuar Besimi mbrëmjesht bashkuar Partisë Demokratike të Kosovës Dega në Prizren. Getuar Besimi deri më tani ka qenë pjesë e listës së iniciativës qytetare të Prizrenit, ndërka që kove të fundit ishte kuvendar i pavarur. Mirpo, a i mbrëm, si që tha në këtë ceremoni, në kalimin e ti në Partinë Demokratike të Kosovës, po e bën bashkë me 130 të tjerë që u pajisen me librez të Partisë Demokratike të Kosovës. Kuvendar të rinjë, si cili për i bashkanëzitën i kësoj nisme të filluar për të bashkanëzitur Partisë Demokratike të Kosovës. Ndihemi nderuar që gjendëm në këtë ceremoni aderimi, ku po bëj hapin e parë të kalimit tim nga një antar i pavarur i organit legislativ të kuvendit të Prizrenit në Partinë Demokratike të Kosovës. Për të gjithë ata që nuk më njohin, unë jam Getuar Besimi. Në zgjedhjet e fundit, të cilat kanë qenë zgjedhjet lokale të mbajtura në Prizren, kam kandiduar me një iniciativë të pavarur qytetare, ku ne si të ri kemi arritur të grumbullojmë votat e mjaftueshme. Me këtë rast në këtë solemnitet ka folur Njazi Kryeziu, sekretari i Degës së Partisë Demokratike të Kosovës, i cili ka uruar mirëseardhje dhe një herë ka theksuar se reflektimi i getuarit do të jetë i mirëseardhur për vetë partinë. Mas pari, falenderoj për çastin që ke pas në politika publike në kuvendin komunal. Ne do të jemi më fuqishëm me ty dhe me ju të tjerë që do të na bashkuani sonte, sepse modeli më i mirë që rinia dhe grupmoshat e reja kanë pasë mbështetje dhe mbështetër nga vizioni i themeluzve të Partisë Demokratike, këtu sonde i kemi Hasan Hasanin, Menir Krasniqin dhe shumë tjerë që janë edhe themeluz Degës për Degën. Aderimi ose antarësimi sot i getarit me 103 në tjetë një shtyllë dhe fëqishme edhe për Partinë Demokratike e Kosovës në Prizren, por veçanërisht do të jetë një mbështetje dhe një fuqi e madhe për grupin parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, i cili vepron në kuadër të Kuvendit të Komunës Prizrenit, sepse edhe gjatë këtyre dy viteve sa kemi qeverisur këtë mandatin e tretë, getari vazhdimsi ka qenë një mbështetës i fuqishëm i politikave të Partisë Demokratike të Kosovës. Kurse po kështu mirëseardhje ka uruar dhe nën kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës në nivel vendi, Enver Hoxha, bashkë me Adem Grabovsin, kryetar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës në parlamentin e Kosovës. Në shkurim politik marrë fjalime për raste të ndryshme. Por njëri prej fjalime më të vështira është kur mban fjalim para dikujt cilët do të antarësojnë subjektin tanë politik cilët i takonë. Me që antarësimi është besim, antarësimi është shpresë, antarësimi është optimizm, antarësimi është edhe vullnet politik. Së fundi, falënderim dhe një fjalë rastje kam bajtur edhe vetë Getuar Besimi.